Përshëndetje! Ditën e sotme, në orën 5, do të vazhdojmë intervistat tona traditë. Sot do të flasim për hantavirusin. Çfarë është hantavirusi? Çfarë duhet të dimë? A duhet të shqetësohemi? A ka vend për panik? Do të kemi të ftuar pedagogun dhe profesorin Xheladin Çeka. Gjithashtu, ju rikujtoj që të gjitha intervistat mund t'i ndiqni në bibliotekën tonë virtuale dhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, ku janë të gjitha aktivitetet nga jeta në institucion. Ditën e mërkurë dhe ditën e premte do të vazhdojmë me ekskursionin e madh ke pishinat e Tiranës. Nga 1 qershori kemi filluar me kampin veror dhe surpriza të bukura na presin pas një super aktiviteti në plazh në Golem tek pishat e buta, të mërkurën dhe të premten do të jemi tek pishinat e Tiranës. Janë të ftuar të bëjnë pjesë të gjithë nxënësit e institucionit dhe jo vetëm, të gjithë nxënësit nga të gjitha programet dhe kurset e studimit. Gjithashtu, ju rikujtoj që po vazhdojmë me regjistrimet për të gjitha ciklet dhe programin tonë të studimit. Sot nis java finale e ofertës sezonale, oferta sezonale e cila vazhdon deri në datën 15 qershor dhe nga data 15 qershor do të ndryshojë, çmimi bazë do të ndryshojë. Po vazhdojmë regjistrimet për të gjitha ciklet dhe programet tona të studimit, për ciklin çerdhe, kopsht, parashkollor, programin e studimit passhkollor, kurset profesionale, gjuhë të huaja, informatik, arte, argëtim, sport e me radhë. Jemi Time Center, jemi ëndrra më e bukur. Afati i fundit për prenotim për tek pishinat është dita e nesërme e martë, ora 4 mbasdite. Ju mirëpresim, shijo ditët dhe netët magjike të pushimeve tek ëndrra më e bukur Time Center.